Mirëmëngjes, përshëndetje, unë jam Xhet dhe jam te këndi Adelinës për t'i përgjigjur 8 pyetjeve para orës 8. Atëherë, kënga është një këngë që unë kam përpunuar me Fifi dhe me Alandin. Edhe i falenderoj shumë për punën që kam bërë, sepse ka dalë një super këngë. Dhe mesazhi i këngës është bazuar më shumë tek jeta ime se si ka qenë në dashuri. Edhe ka qenë një pjesë që unë kam dhënë shumë dhe personi në fjalë nuk ka dhënë asgjë. Dhe këtu jemi bazuar më shumë dhe kemi përfunduar si këngë, ka dalë shumë super këngë dhe unë e adhuroj si këngë. Atëherë, unë do thëja që eksperienca është shumë e bukur, sidomos kur kam qenë X-Factor, ka qenë eksperiencë e paharrueshme, ka pasur strese, ka pasur momente shumë aktive, ka pasur momente që nuk pëlqeshin e tjerë tjerë. Por i ka çdo talent show këto pjesë dhe mendoj që nga një spektakël në një spektakël tjetër është eksperiencë vërtet jo e njëjtë, do thoja, komplet ndryshe nga njëra tjetëra dhe normalisht konkurenca është gjithmonë aty. Sfida më e madhe, për shkak të unë ka qenë vetbesimi dhe unë vetbesimin e kam pat vërtet shumë probleme dhe ka qenë gjithmonë armiku im. Por ai vetbesim i ullët që kam pasur më kanë ndihmuar sepse mendoja që duhet punoja akoma më shumë. Dhe kur kam qenë X-Factor, çdo ditë që punoja, çdo javë dilja akoma dhe më mirë. Dhe e falenderoj veten që kisha kaq të besim të ulët e vetja. Atëherë, për t'ja nisur një këngë nga A-ja deri te Z-ja duhen vërtet... Duhet ta kesh xhepin e mbushur, mos t'jetë bosh xhepi se si bëm asgjë. Por gjithsesi, do thoja që tani varet se tek cila studio punon etj, varet me kë punon, por artisti duhet të jetë shumë mirë nga ana financiare për të bërë një këngë. Atëherë po ta mendosh, është kompeticionet kanë atë për të nxjerrë talentin apo artistat e rinj për të shfaqur talentin e tyre. Por dhe për shembull këto kohët e fundit është bërë TikToku si audicion e talentesh, edhe po dalin artista pafund. Dhe nuk e kuptoj pse të ngjecin vetëm tek TikToku ku mund të vazhdojnë nëpër televizion si X-Factor kur isha unë. Nuk e di, unë mendoj që duhet të provoni akoma më tepër se sa TikToku. Jeta një mjeku në muzikë. Atëherë në fillim kur e kam nisur muzikën, nuk ka qenë mjekësia pjesë e imja, sepse unë kam vazhduar që në moshën 14-15 vjeçare, kur kam qenë në shkollën fillore, por erdhi një periudhë që unë ndalova se nuk u merrja më me muzikë dhe fillova të merresha me mjekësinë. Kur hyra sërish me muzikën në X-Factor, doti që anova më shumë nga ana e muzikës. Edhe tani më duket sikur mjekësia, normalisht mjekësia është komplet tjetër fush, por që të dyja janë arte më vete. Ja dhuroj të dyja. Të këndosh këngën e të tjerëve, si të thuash, është e ke marrë një emocion më para nga artisti që e këndon këngën. Dhe të këndosh këngën tënde është një emocion i ri, është një histori e re për ty dhe nuk din nga t'ja fillosh për të arritur atë që ti kërkon. Mos kini frikë të provoni asgjë. Kjo është mesazhi im tek gjithë. Mos kini frikë për asgjë. Provoni se çdo derë ka arsyen e vet. Kështu që provoni të shkoni tek çdo derë miqë.